Pyetje që Gjykata Evropiane për të drejtat e njeriut në Strasburg i ka drejtuar shtetit për rastin Tanku nuk përbëjnë aktgjykim, por janë fillimi i verifikimit të gjendjes faktike për të parë nëse ka shkelje të së drejtës për gjykim të drejtë. Ky është qëndrimi i gjykatës së parë të Maqedonisë në Gjykatën Evropiane për të drejtat e njeriut dhe presidentes së Institutit për të drejtat e njeriut, Margarita Caca Nikoloska, në emisionin Klik Plus të televizionit 21. Ajo e tha këtë si koment ndaj përgjigjeve që Gjykata e Strasburgut i ka kërkuar qeverisë pas ankesës së ish-ministres së Brendshme Gordana Jankulovska. Se sporeduvaat tije pismeni ili tije dva govori i na vladата и на странката, и тогаш веќе можеме да зборуваме за утврдување на одредена фактичка состојба, која што може да доведе до утврдување на повреда, до утврдување на немање на повреда, или ако сакате и до утврдување дека нема потреба одредени делови од апликацијата да се испитуваат. Sipas saj, për lëndë serioze si Tanku, pyetjet nga Strasburgu janë praktike zakonshme. Sa përket pritjeve se kur do të përfundoj procedura, Nikoloska thot se Gjykata e Strasburgut nuk njihet për shpejtësinë e procedurave për shkak të numrit të madh të lëndëve. Nga ana tjetër, Jankulovska këtë hap të gjykatës e sheh si pjesë të procesit, nga i cili pret të konfirmohet shkelja e së drejtës për gjykim të drejtë. Ajo në një intervistë për Mia deklaroi se për të kënaqësi do të përbënte vendosja e përgjegjësisë nga ana e aktorëve kryesor, të cilët, siç thot, kanë qenë të përfshirë në ndjekjen politike. Gjykata, në vend që të ishte arbitër i pavarur, ishte partner dhe konsulent i prokurorisë dhe duke vepruar së bashku ata ishin të vendosur që me çdo kush dhe në afat të shkurtër të shqiptohen dënime me burg për të akuzuarit, kështu që gjykimi ishte një farsë e zakonshme me epilog të njohur paraprakisht. Respektimi i rregullave procedurale, provave dhe së drejtës materiale, lirisht them se ishte në nivel dukshëm më të ulët se ai proceseve të Nurembergut në kohën kur janë zhvilluar, madje edhe më i ulët se gjykimet e gjatë kohës së Infobyros sa i përket realizimit të drejtave procedurale. Ndryshe, Jankulovska u dënua me 4 vjet burg për rastin Tanku, i hapur nga Prokuroria Speciale Publike atëhershme. Gjykata e shpalli fajtore për keqpërdorim të detyrës dhe autorizimeve zyrtare. Sipas aktakuzës, ajo ka ndihmuar ish-kryeministrin Nikola Gruevski të blejë një Mercedes prej 600.000 eurove për përdorim personal, përmes një tenderi të kurdisur me para të policisë. Ish-ministria u lirua nga burgu në nëntor të vitit 2023, një vit para skatimit të plot të dënimit.